Kryetari i Partisë Alternative Afrim Gashi ka theksuar se as edhe pas 20 viteve, shteti i Maqedonisë së Veriut nuk gjeti fuqi për t'i kërkuar falje Lubotenit dhe për t'i dëmshpërblyer viktimat e kësaj masakre. Ai ka shkruar se përkundër kësaj, institucionet e shtetit që nga presidenca e deri te qeveria ende sillen si të shurdhëra ndaj faktit se më 12 gusht në fshatin Luboten ndodhi një masakër shtetërore ndaj civileve të pambrojtur dhe të pafajshëm. Pavarësisht kësaj, që nga Erxhan Aliu 5 vjeçar e deri te Mehmet Mehmeti 70 vjeçar, të gjitha viktimat do të mbeten gjithmonë në kujtesën tonë, si çmimi me cilin dikush e tregoi arritjen e marrëveshjes së Ohrit. Lavdi për dëshmorët, Zoti pas mëshiruar dhe qofti i përjetshëm kujtimi për ta. Në anën tjetër edhe drejtuesi organizatës jo qeveritare Kuguerilla Arjani Xhaferi ka rikujtuar përgjegjësinë që kanë pushtetarët shqiptar për masakrën e Lubotenit. 10 civil të pafajshëm u vranë, ndërto një fëmijë 6 vjeçar, në fshatin Luboten të Shkupit më 12 gusht të vitit 2001. Shumë të tjerë u arrestuan, u mbajtën burgjeve, ku u torturuan nga forcat policore. U doqën shtëpi dhe pronat e njerëzve të pafajshëm. E gjithë masakra ndaj civilve shqiptar të Lubotenit u organizua, u ekzekutua dhe u mbikëqyr nga Lube Boshkovski, partner koalicioni i Teuta Arifit dhe BDI-s. Pa kënaqësi dhe akuzat ndaj drejtuesve të BDI-s për shkak të lënies në heshtje të kësaj ngjarje tragjike, kanë qenë të pranishme në çdo përvjetor të rikujtimit të saj.